Ky përfitori i pavarësisë nuk ka patur atë interesin e duhur të shtetasve kosovar. Më pak se 900 automjete kanë hyrë në territorin e Shqipërisë nga dita e djeshme deri në mesditën e sotme dhe rreth 2000 persona kanë udhëtuar drejt Shqipërisë. Atmosfera e 101 vjetorit të pavarësisë ishte e zbet edhe për shqiptarët e kufirit. Ndryshe nga viti i kaluar, qytetarët e Kosovës nuk morën mundimin të bëhen pjesë e festimeve në kryeqytetin shqiptar apo në qytetin e Vlorës. Në doganën e Morinit, 3 ditët e fundit, është shënuar një fluks më i ulët i kalimeve drejt Shqipërisë. Më pak se 2001 shteta synë nga Kosova për mes Morinit, por pa përcaktuar destinacionet festive. Një vit më par rruga e kombit ishte mbushur me automjete e flamuj që valbiteshin nga Morini deri në Vlorë. Kurse kësaj here, për gjatë gjithë autostradës, automjetet s'kan pasur asnjë shenjë dalluese në nderim të festimeve. Sipas policisë kufitare, fluksi i kalimeve në kufi ka ardhur në ulje pas 15 nëntorit. Mesatarja ditore nuk i ka kaluar 2500 hyrje në Shqipëri dhe pothuajse aq edhe në dalje. Ndërkohë ka pasur edhe një tkurje të shkëmbimeve tregtare të ndikuara edhe nga sezoni i ndërtimeve, që kushtozohet prej motit të paqëndrueshëm dhe temperaturave të ulta.